këthe e misërish. Si që përdojshme mm-hmm. dhe Gjonit, është një knajsi dhe qef i ashtë zakonshëm, kur pasioni dhe puna koincidojnë. Pas të kur është e premte dhe mund të edhe t'i zhvillosh dhe pasionin dhe punën dy në një është mrekulli. Kështu që për këtë ne do të flasim me një vajzë të re në moshë që ka arritur të bëj bashkë punën edhe pasionin. Njërës e erdhe. Në fakt, ti ke një lidhje shumë të ngushtë me natyrën, edhe faqë zotit, se ne ende, në shqiptarët, e kemi në tradit, apo e kemi në zakon, që të pyesin, si të lindi pasioni për natyrën? Edhe unë nuk e kuptoj shumë mirë këtë pyetjen, po si je lidhur ti me natyrën? A ke qenë që e vogël, apo në një fazë të caktuar, ashtu si shumë të tjerë, si unë? Në fakt, unë kam qenë gjithmonë natyrë sportive, por lidhjen me natyrën ka nisur pikërisht në moshën 18-19 vjeç, kur kam filluar të punoj në organizata të ndryshme vullnetare, dhe të gjithë ne të rinjt organizonim lëvizje të ndryshme në rrethinat e Tiranës me biçikleta, ku aso kohë na dukej larg, ndërkohë që sot ne mund marrim biçikleta dhe të lëvizim nga veriu në jug të Shqipërisë. Dhe nuk është as pak problem dhe nuk ka vështirësi. Dhe kështu duke lëvizur nga një rifshat në fshatin tjetër, lindi dëshira për të eksploruar edhe më gjërë dhe për të shkuar në qytete apo fshatra më të thella të Shqipërisë. Dhe kështu ti vendose që ky nuk do të ishte më thjesht pasioni yt, por do të insistoje që ta ktheje në profesion dhe sot punon në një organizatë që merret me Unë punoj tek organizata PPNEA, që është një organizatë mjedisore, ku fokusi dhe synimi i saj është të mbrojë mjedisin dhe të kujdeset për të. Sigurisht unë kam fatin e madh që të alternoj punën me pasionin, duke qenë se jam një pjesë të kohës në zyrë, një pjesë të kohës në terren, duke u marrë me kauza të ndryshme. Dhe kjo është shumë e bukur, sepse nuk më lejon që të jem vetëm në zyrë dhe të merrem vetëm me pjesën si thua dokumenta e tjerë, por edhe të eksploroj dhe të jem afër natyrës. Kur thua kauza të ndryshme, për çfarë ke fjalën, Sonila? Kauza të ndryshme për mbrojtjen e kafshëve, të shpendëve, sigurisht një nga problematikat më të mëdha që po hasim së fundmi është edhe ndërtimi i aeroportit të Vlorës në një zonë të mbrojtur, siç është zona e Nartës. Këto janë kauzat të cilat janë shqetësuese. Po Vjosa apo bën nami, no? Ju jeni të angazhuar besoj edhe në mbrojtjen e lumit Vjosa. PPNEA ka qenë dikur, për momentin nuk jemi duke u marrë, por dikur po. Por ka organizata të tjera që po merren dhe që po shfaqin fokusin për mbrojtjen. E normal është prononcuar edhe vetë Leonardo DiCaprio disa herë, që bërë, kjo ishte një marketing i përparë për ne dhe për lumin Vjosa. Po ndërkohë ka shumë zonat të tjera, ashtu si të po në thoshtë edhe Gjoni pak për para, një problematik shumë e madhe janë beturinat. Të hedhura këte janë dhe. Unë kam bërë kalimin Valbon, kam bërë pra atë tragedin e Valbonës, dhe kam ngelur e dramatizuar nga mbetjet. Kjo është një problematik pashtu shumë e madhe që ne hasim ju vetëm organizata në fokusin e punës, por edhe ne kur lëvizim për shef në fundjavë, e hasim në destinacionet të ndryshme. Jo më largë se javën e kaluar, ne bashkë me organizatën ishim në Vlorë për të bërë një pastrim të vjesë përgjetarit dhe Sezan Karaburunit, dhe realisht ishte shokuese të shikoje që jo vetëm në përgjiret e vjesë bregdetarë, por edhe në përshpela kështë mbeturina deri në 10-11 metra thellësi, dhe kjo ishte realisht shumë shqetësuese, sepse të gjitha gjallësat e detit dëmtohen, por jo vetëm, i gjithë ekosistemi. Kështu që njerëzit mendojnë që duhet të sensibilizohen në një farë mënyre dhe jo t'i marrin mbeturinat t'i fshehin pas ferave ku shkojnë, por atë që konsumojnë t'i marrin me vetëm. Është shumë interesante, se të dytët që dëmtohen pas peshqve, oke, do më thënë gjithë zinxhiri ushqimor që mund të jetë brenda detit të fitoplanktonat edhe të gjitha mikroorganizmat, po jemi ne njerëzit të cilët ham peshqit, pesh të cilët kanë qënë të hermuar. Dhe sigurë që kjo ndikon praktik i gjithë zinxhiri ushqimor. Dhe njerëzit këtë gjo e flejnë mundjen si të thuash. Ore nuk e mendojnë fare. Nuk e mendojnë. Mendojnë gjithmonë që nuk do të na vi radha ne, që ka të tjerë paranesh, e tjerë e tjerë. Po nga të gjitha kauzat që ke mbrojtur, ose nga ato që ndoshta nuk je përfshirë do, cila ka qënë ajo që ke pasur më për zemër? Në fakt,
periuda që unë punoj te PPN-a është e shkurtër, nuk jam marrë me shumë kauza të ndryshme, por sigurisht pjesa e pastrimit është ajo që që ka qenë gjithmonë prezente në rrugëtimin tim me natyrën. Kudo ku kemi shkuar, qoftë me miqtë e mi, qoftë me familjen, gjithmonë marrim trajsa me vete për të mbledhur mbeturinat, për t'i depozituar diku. Pra kjo është një nga gjërat që kam qenë gjithmonë e lidhur dhe kam shkuar dhe kam mshuar pas. Ke shëtitur në të gjithë Shqipërinë, pothuajse, imagjinoj, në qytete, vende nga më të ndryshmet, me veçori nga më të ndryshmet. Cilin do të veçoje dhe për cilën arsye? Atëherë, Shqipëria ka vende shumë të bukura dhe realisht nuk mund të veçoj, sepse çdo vend ka specifikat e veta, ka të veçantat e veta. Por me zonën e Veriut, edhe pse vetë me origjinë jam nga jugu, me zonën e Veriut jam shumë e lidhur. Dibra dhe Puka janë dy vende që më pëlqen jashtëzakonisht shumë, jo vetëm për bukurinë e natyrës, jo vetëm për atë që të ofrojnë, por edhe për njerëzit, janë shumë mikpritës, janë shumë të dashur, kryesisht dibranët. Të paktën eksperienca që unë kam pasur me miqtë atje, me njerëzit që kam njohur, kanë qenë shumë të ngrohta, shumë të bukura, dhe janë njerëz që vërtet të hapin derën e shtëpisë dhe të presin pa të njohur edhe pa komplekse. Më lejo të të bashkojmë, unë kam qenë në Puk vetëm ndoshta një muaj më parë dhe kam përveç se një natyre spektakolare, sepse ndoshta dhe vjeshta e thekson gjithmonë më shumë bukurinë dhe larmishmërinë e ngjyrave, por mikpritja dhe njerëzit që kam gjetur më kanë mahnitur. Ne e themi gjithmonë që mikpritja e shqiptarit është e veçantë, po aty në atë zonë ishte vërtet dhe unë e sinqertë. Pra pasi sugjeruan po gradecin, do shkojmë te një tjetër Puka. Unë mendoj që Puka dhe Dibra vitin që vjen do të jenë destinacione in, siç ka qenë po themi Thethi Lëpusha këtë vit ose vitet e kaluara. Mjafton që unë dhe njerëz të tjerë si unë që lëvizim të promovojmë dhe të nxjerrim në pah të mirat e këtyre vendeve. Dhe pse jo, edhe banorët e këtyre zonave të përpishen që bujtinat ose shtëpit e tyre t'i sistemojnë për të pritur njerëz, sepse kjo pjesë në fakt për të dëshiruar, nuk ka shumë bujtina në këto vende. Dhe do ishte mirë që njerëzit të fillonin të... Shëndet? Fjallë e vërset. Dhe do ishte mirë që njerëzit banorët e këtyre zonave të fillonin të punonin pak më shumë me këtë pjesë, që të presin turist të huaj për shqiptar nuk ka rëndësi, në mënyrë që t'japin mundësi vendit të tyre të zhvillohet akoma dhe më shumë. Sepse, okej, në shkojmë, por kemi nevojë edhe për akomodimi. Nuk mjaftojnë që të bëjmë vetëm këto ngjitjet apo sportet tona të outdoorit dhe pastaj të kthehemi, por e bukur është edhe të shijojmë. Pastaj ka dhe njerëz, është edhe kategoria tjetër e njerëzve që mbase nuk e kanë qejf sportet outdoor, por që duan të shkojnë me familjet e tyre për një fundjavë, për një fundjavë të terezitur, si të thuash, edhe të jenë aty në rehatin e tyre, thjesht duke shijuar natyrën. Po kështu ndonjë anekdot, udhtimi, se këto janë gjërat më bukura, të papriturat e një udhtimi në natyrë, ose të organizuar kështu si që themi në spontan, janë gjarjet më të veçanta ndonjëherë, çfarë mund të ndashme ne? Në fakt, në fillimet e mia, të gjitha udhëtimet të tilla kanë qenë, janë organizuar sot për nesër, nuk mendoj shumë gjatë. Ndërsa nga eksperienca sigurisht tani kemi filluar që të mendojmë të paktën disa ditë përpara të flasim me bujtina, të dim ku do të akomodohemi. Meritjen vjen kjo apo jo? Sa një eksperiencë. Që mos të ketë edhe të papritura, por sigurisht ka pasur edhe ditë, pra raste ku kemi pasur të papritura, kur bujtinat s'kan pasur vend, nuk kemi pasur as çadra. Pasta kemi shkuar në për vende, në për shtëpia dhe njerëzve që nuk kanë shumë bujtina, po kemi trokitur dhe në kanë mirë pritur. Gjëra të kësaj natyre ka pasur, por nuk kanë shumë të shpeshta, kanë shumë më të ralla. Puka ishte një sugjerim shumë i mirë, ose shumë interesant që na erdhi nga Sonira. Dibra është gjithashtu. Të dyja janë qytete ekonomike, ose janë vende ekonomike, në të cilat nuk është se na duhet të shpenzojmë shumë, apo jo? Po, janë vende ku, si që thashtë dhe pak më përpare, nuk janë shumë të zhvilluar, por sigurisht me zhvillimin edhe pjesa e çmimeve, kam përshtypjen që të ndryshoj. Por janë vende ku qoftë të rinjtë, qoftë familjarët, nuk është e nevojshme që të harxhosh shumë. Pjesa ushqimeve që është traditë me vete, të provosh pak fli, dibre ose lalangoja që ne për ne janë krepat, ata i shuajnë lalangoja dhe i bëjmë shumë të mirë. Si lalangoja? Lalangoja, po. Lalangoja. Është një term shumë i bukur. Pak kur e dëgjon të bëm për vete.
Lallangoja. Do me thonë, një vetëm lërmi shmëri, ushimesh, po edhe... Kure shion të bënë, për vetëm. Gjuhësor. Po, krejta. Krejta, të janë shumë të mirë. Do të na sugjeroje, do të një destinacion për fundjavën, që të ishte diçka e bukur dhe ekonomike? Destinacione ka shumë. Unë nuk dojve qëja në fakt destinacion, mund të shkosh nga veri unë ju ku do, por varet natyra e të udhëtuarit. Pra, udhëtime që do të bësh sporte, do tjetë një fundjavë aktive, apo një fundjavë që do t'jesh një shetësie dhe mos të lëvizë shumë. Si që thash, pisa veriu t'jep mundësi shumë për të bërë hiking, për të bërë biciklet mali, kush është ja pasionuar pas trejleve me biciklet. Për të hiking, mund të shkojmë për tani të biciklet e mali. Nuk është ja që vështirë në fakt, po të fillosht të praktikosh, po nga pak nuk është e vështirë, por që sigurisht janë kategoritë ndryshme që njerëzit mund t'i preferojnë. Por, unë të veçoja shumë edhe rafting, në vjosë, në drinë të zi, por edhe në... është endë sezoni rafting? Në dimër e frekuentojnë, po. Edhe në vjosë kam dëgjuar, unë kam bërë rafting vetëm në Osun, ka ishën eksperiencë shumë e bukur, prisa pak më shumë adrenalinë në fakt, por për muat, pak të më për natyrën timi ishte pakës e qetë, dhe mendoj që pjesa rafting është një sport shumë interesant për të gjithë njerëzit që i kanë qejf të sportet ekstreme dhe duan adrenalin. Sugjerime për këtu pranë Tiranës, çfarë na sugjeron? Fshatrat në Tiranë të ofrojnë një natyrë të bukur, të qetë, ka restorante të mira me ushqime të mira, do veçoja Baldushkun, Pëllumbasin. Shkalla Tujanit është një destinacion interesant? Shkalla Tujanit është destinacion interesant. Në fakt, nuk kam qënë, e kam parë nga sipër, për nuk kam qëndruar për të pushuar, për të shijuar, por është destinacion interesant. Nuk ka shumë infrastruktur hoteleri me stadion? Me stadion jo. Me stadion jo. Po, edhe në Dajt mund të shkosh dhe të kthehesh, me gjitha të ka një infrastruktur që ti mund edhe të shijosh natyrën dhe të qëndrosh aty një fundjavë, një natë të paktën. Syri Qiklopi gjithashtu është një destinacion që mund të vizitojt brënda ditës edhe të kthehesh mrapsht. Shpella e Pëllumbasit po ashtu. Shëngjergji. Që nuk janë ecje të vështira, bëtë fjale. Nuk janë ecje që mund të bërni edhe me fëmijë tuaj pranë vetës. U thëm vetëm, Sonila? Përgjithsisht me mishte mi të afert, por sigurisht kam bërë dhe udhëtime vetëm, kampingun e preferoj shumë që të realizoj vetëm, por përgjithsisht jam me mishte mi, edhe jemi një grup shumë i afert, që lëvizim gjithmonë bashkë, edhe jemi përgjithsisht të përgatitur mirë. Po, udhëtimet jashtë Shqipëria, i ke nisur me... Në fakt, me periudhën e pandemisë nuk kam pasur mundësishe të lëviz, por para pandemisë kam lëvizur, kam ishur në disa shtete, por ka një shumë pushime pra lëvizet të thjeshta me terezi, jo për të bërë sporta. Por që së shpejti jam duke planifikuar për të bërë edhe në gjitje jashtë Shqipërisë. Sepse, si të shetash, fokusim është janë gjitjet. Do të kërkuja nga regjet, është inim dhe njëherë fotot e Sonirës, dhe nështë të komentojmë për të kuptuar cilat janë disa nga destinacionet që ti ke shkuar, edhe në sugjeron. Ndërko, presim. Ja, këtu jemi në një shteg? Këtu jam në Puk. Në Puk, oke. Kemi qënë me Pëpënean për vendusin e kamerave kurth për rrëqebun e Balkanit. Ka qënë një projekt i jonë që vazhdojmë të kemi projektin, vazhdojmë të punojmë për të. Dhe ka qënë një ditë shumë intensive, ka qënë shi. Rrëqebulli është ndër kafshët më simpatike dhe më egzotike. Dhe të rezikuara. Dhe të rezikuara. Dhe ne po punojmë fort për... Për të, duke monitoruar dhe duke parë habitatet, por shë normalisht njerëzit në Shqipëri djegin shumë, i bërshin pyjet, i presin ato, dhe sigurisht, si që thame dhe më përpare, ekosistemi fillon dhe prishet, habitatet kër nuk janë mirë, kafshët largohen, e tjerë. Ja, dhe një pamje tjetër fantastike. Këtu jam para një fundjave në Vermosh, kjo është kisha e Vermoshit, ishte një destinacion shumë i bukur, kam qënë në Vermosh, por kisha nuk e kisha parë, ishte shumë interesante, shumë i bukur. Pas ka një arkitekturë fantastike, nëse kuptoj do të farë, nuk munda që të furësha brënda, por ishte e mbyllur, por ishte e bukur. Shohim një foto tjetër ndërkohë në Vermosh. Ka ndonë Vermoshi. Këto janë grupat e Selcës, në Selcë të Shkodrës, është një destinacion shumë interesant, sepse para grupave të Selcës
shkon, pra është diku te 1 orë e gjysmë edhe ujvara e Selcës, shumë interesante. Është një terren që mund të bëhet edhe nga fëmijët, nuk ka as pak vështirësi, mund të ecet. Dhe është shumë e bukur edhe me ngjyrat që merr nga pemët sipër. Nuk e di nëse do të shohim edhe një. Dhe ai destinacion është. Kjo nuk është foto destinacion. Mund të qëndrojmë te kjo foto. Kjo është destinacion, është shpella e Haxhi Alis, është shpellë shumë e bukur, gati në Moskaboj 15 metra e thellë. Dhe është shumë e bukur, vetëm se ka shumë bedurina. Je me maskë oksigjeni këtu apo? Jo, është maskë e thjeshtë. E thjeshtë. Bukur. Perfekt fotografi besoj. Jo, në fakt kemi qenë duke parë për pjesën e mbeturinave, por sigurisht kur ne notojmë e kapim edhe ndonjë foto tek tuk. Ktu jam në kalimin Thedh Valbon këtë ver dhe malet shumë të bukura nga pas. Ndalova për të shkrepur një foto. Mirë, kushdo që është duke na ndjekur nuk ka pse thjesht t'i admiroj fotografitë e Sonilës, po mund t'i bëj realitet duke vizituar të gjitha vendet që ne sugjerojmë së bashku. Nisën nga Puka edhe Dibra. Faleminderit shumë juve. Faleminderit. Ndërkohë nuk kemi mbaruar me sugjerime deri tani, ju kemi treguar Pogradecin, Pukën, Dibrën, gjithë këto destinacione që folëm. Kemi edhe një insert të përgatitur nga gazetaria jon Klodiana, i cili do të na sugjerojë edhe disa destinacione të tjera më pas, kemi me tjetër atmosferë. Yeah.